Sot me fillimin e operacionit me nxës jemi ndodhi kun 7 grupe, grupet mloja, kemi posë për e fërsisht 200 apo 300 vetë në kërkim, është gjithë të trofa e nikajve, të trofa e nikajve, jo në gjendje të mirë, po mendoj jo rrezik për jetë diçka, po jo në gjendje të qashtë të mirë. Pacienti është pranuar me një gjendje hipotermike, me një hipotension dhe bradikardi, të më thëmë për shkak të temperaturave që tani po mbijetojnë, ajo ka pas të ftoft, edhe ka pas një tension të ullë dhe puls të dobësuar, të shprej në gjuhën më të thjeshtë. Tani pas terapisë së marë, ka fillu ngritja temperaturës trupore të trupit, pulsi është reguluar, po ashtu fillimisht nuk ka komunikuar, mjaftë shqetësuar, ndërsa tash komunikon.